asnjë investitor nuk vjen të përfshihet jo për ato shifra me miliarda, por as për 10 milion, kur dihet që të gjitha sondazhet dhe një televizion tjetër, ABC-ja, mund ta them sinjor, e bëri publik ditën dhe emisionin që kishte për sondazhin që kishte kontraktuar. Po, e vërtet. I shiftuar dhe njerëzit në emision dhe janë dhënë edhe të dhënat, njerëzve të cilët do merrin pjesë. Po. Se emisioni u publikua për të hënën në darkë. Ja, kemi publikuar dhe ne për datën 19 janar dhe në atë sondazh, të cilin mund të ndalonte të vetëm Edi Rama, se vetëm ai mund të kërcënoi pronar. Po. Ju rezistuat si televizion, por të tjerë mund të nuk rezistojnë deri në atë mas. Opozita rezultonte me 75 mandate. Dhe kjo është arsyeja që Edi Rama ndaloi publikimin e sondazhit të televizionit që përmendëm. Zoti Bumçi, pak nësia mund të jetë, pra, mund të jetë dhe me 100 mandate opozita. Zoti Bumçi, ajo që unë kërkoj dhe vjoj të këngullë është... Gjdo si përmarës, brënda dhe jashtë, e di që Edi Rama do humbi me 25 prill. Ja, unë po ju themë që ministria e infrastrukturës,